Siguria dhe garantimi i paqes ishte kryefjala e samitit ndërkombëtar të zhvilluar në Tiranë. Të mbledhur nga shtetet e rajonit, por edhe nga Bashkimi Evropian, folësit theksuan domosdoshmërinë e bashkëpunimit. Paqja është amaneti i brezave që sakrifikuan për një vend të sigurt nënvizoi përfaqësuesi Maqedonisë së Veriut. Ndërsa zëvendës ministra Romina Kuko e vuri theksin në betejë ndaj pabarazisë. Ne do duhet që të kujdesemi secili për vendin ton për të krijuar një mjedis sigurie. Dhe kjo bëhet thash edhe një herë jo vetëm për shkak të punës që agjencitë lizbatuese apo aktorët qeveritar bëjnë, por gjithashtu edhe për shkak të ndërlidhjes, të shkëmbimit të informacionit, të pjesëmarrjes së komunitetit, të pjesëmarrjes së shoqërisë civile. Për të kontribuar në vazhdimsi për rinin, për fëmijët tan dhe gjithë kjo të jetë një shembull apo një model i suksesshëm i realizimit të shumë ëndrave për të cilën edhe të parët tanë kanë kontribuar dhe kanë qenë pjesë e të mirave për të ruajtur këto vlera kombëtare. Zëvendës presidenti samitit përmes një videokonference shprehu vlerësimet mbi takimin. Ndalesa e radhës e këtij samiti do të jetë në Gjenevë. Agenda e radhës pritet të organizohet shumë shpejt në Bashkimin Evropian pas zgjedhjeve lokale që përfunduan në Tiranë. Komiteti i Bashkuar në Gjenevë në këtë vjeç do të organizohet në Gjenevën pranë qeverisë së OKB-së.